Përshëndetje mes të ndëruar me përshëndetjen më të bukur në këtë shi të butë në Shkup. Kam një video të cilën e kam shkuputur kur flas për gërmën gajn, gë. Me këtë që ka pëndohë tani, me këtë karantinë që imi mbyllë në për shtëpitë tona, ne nuk dim shumë gjëra. Ne vetëm mund të paramendojmë se çfarë po ndodh. Mirë po, kur jemi te virusi, që ka kapluar tër kontinentet, do të shpjegime shtesë. Do të kthehemi çfarë ka ndodhur para 2 vjetëve, 3 vjetëve, para 5 vjetëve, para 50 vjetëve, para 100 vjetëve. Çfarë na mëson Kurani, çfarë na mëson Bibla, çfarë na mëson historia e kështu me radhë. Unë e di se shumë mësime i kemi gabimisht në kuptime. Mirë po, informacionet si informacione, ai që i ka të vërteta, kur njëherë nuk t'i jep falas. Një gjë jam shthellë i sigurt se si Prishtinë, si në Shkup, si në Tiranë nuk e kemi një qendër që ban hulumtime, ban zbulime, me kuptu një gjë ashtu si që është, jo si që e spjegojnë traditat kallapet, qoftë nga aspekti i librave të shenjtë, qoftë nga aspekti i shkencës, se dhe shkenca shumë gjërat të cilat i flet janë vetëm teori, janë spekulime, nuk janë të vërtetuara gjithë shka ato që i mësojmë në përshkolla. Si do qoftë, këto për ju, fillim e kam fjalimin e Bill Gates, që e kam mbajt në vitin 2015, urdhërone dhe ndiqne. Kur unë isha fëmi, katastrofa për të cilën shqetësoheshim më shumë, ishte një luftë përfamore. Kjo është arsyeja pse kemi pasur një bure si kjo poshtë në podrumin tonë të mbushur me kanaçe me ushqim dhe ujë. Kur erdhi sulmi bordhamor, ne ishim dashur të zbresnim poshtë në bunker, podrum, poshtë dhe të hanim nga artikut që i kishim fshehur në këtë bure. Sot rreziku më i madh i katastrofës globale nuk duket si i tillë, përkundrazi duket kështu. Nëse ndonjë gjë vret mbi 10 milion njerëz në dekadat e afërta, ka shumë të nxjarrë të jetë një virus shumë efektiv se sa një luftë. Jo raketa, por mikrobe. Tanë një pjesë e arsyes për këtë është se ne kemi investuar një sasi të madhe në parandaluesit përthamor, por ne kemi investuar në të vërtetë shumë pak në një sistem për të ndaluar një epidemi. Ne nuk jemi gati për edimin tjetër. Pra, ky ishte Bill Gates në 2015, na tregon për rrezikun e ardhshëm epidemik. Tani është mirë ta ndiqni një video tjetër të cilën e kam hazuar gjithashtu nga YouTube në lidhje me sistemin e ri që i thojnë 5G, 5G dhe çfarë provash kanë bërë në Kinë për t'i testuar të njerëzit. Si do të qofë, mos harroni, Kina është i vetmi shtetë që u alejon shkencëtarëve përndimor me shku dhe me bo zbulime se në Amerikë, Britaninë e Madhe, shkencëtarës shumë gjëra i kanë ndalume. Me këtë që ka do të paraqes pas kësaj unë, dhe më njëherë pasoj shkon videoja ime, unë e shpjegoj gërmën gë, çfarë do thot aty, në Kur'an të fjala gilman, për bëhet fjalë për informacione. Informacionet është fakt që ruhun, po me vëmë me ra informacionet në dorët gabuara bëhet dizastër, bëhet shkatërim. Pra, çdo gjë që ndodh keq kur u shkatërron civilizim, nuk e ka shkatërruar Perëndia, e kanë shkatërruar njerëzit se kanë prish mizonin. Tani, sistemi 5G e prish mizonin, nuk e prish, unë nuk e di se si jam shkencëtar. Prandaj, për të cilën e keq çfarë ka ndodhur në Kinë, çfarë testesh kanë bën për të vërtetuar se njerëzit kanë
virusin COVID-19, dhe pas asaj e keni vidon time që e këmë shkuput në lidhje me germën gajnë, gajnë. Që që, ka nevoj kërkush ma po si në unë. Shfarë është Gilman? Dhe si duhet kuptohet? Gjithë shka që lidhet me ty dhe të jep lehtësira pa i ditur detajet e metafizikës dhe të fshehurat e saj quhet Gilman. Germa e pare kësaj fjale është gë, gajn. Dërsa kjo germ ka të bëj me gajbin, metafizikën të fshehur. Në kaligrafi, si që e shene, është e njëtë si germa ajn. Vetëm se ka një pikë sipër. Që të më kuptoni më mirë, dhe të asjelin një shembull. Mobili apo laptopi është Gilman. Ne të gjithë shërbemi me to sot, sepse na japin lehtësira, por ne si përdorues nuk i dim detajet e softverit programit, dhe sa çuditëra janë aty të instaluara në arkitekturën e informacionit. Ne e shohim vetëm mjetin në duart tona dhe e përdorim për nevojat tona aqsadim. Mjet nuk i kontrollojmë as frekuencat, valët dhe shpejtësinë e sinjalit që funksionon mobili apo laptopi. Ata që janë pronar të softverit programit i din të gjitha derisa e din në detaje se sa mund të ketë jetë për përdorim softveri dhe mjeti ku është instaluar softver programi. Andaj, e kemi një aplikacion që quhet RISI, dhe ju të gjithë jeni të njohër se update, është kur një aplikacion bushet me RISI, për nevoja tona, që të shërbehemi me to në jetën e përditshme. Besaj se tani e keni më qarë se çfarë kuptimi ka fjala Gilman, që të njëjtën rënjë të fjallës, ajnë lamim, për e përdorë përëndia edhe në 12 vjetë a jetit të tjera për rastit të ndryshme. Njëjtë si që ka përdorë në 3 a jetit ku na tregonë se si e ka informuar Hazret Ibrahimin për lindjen e 2 djemve të ti dhe se cilin e ka cilësuar me diçka të veçantë. Njerin me Alim, bi Gulamin Alim, dhe tjetrin me Halim, bi Gulamin Halim. Bëhet fjalë për lajmet që i merë Hazreti Ibrahimi, për lindjen Hazreti Ismailit dhe Hazreti Ishakut. Vinire, Halim, në përkthim, është i urtë, i butë, kurse Alim, në përkthim, është i ditur, i mësuar. Tani, nëse e pyesim shkencën e Darwinit, ajo na mëson se jeta kontrollohet nga gjenet që trashëgohen. Por kjo nuk është e saktë, sepse jeta nuk kontrollohet nga gjenet, por nga sinjali dhe arkitektura e informacioneve qiellore që lidhet me këtë sinjal, që është në fëseja shpirti i njeriu. Si Ismaili, ashtu edhe Ishaku, kanë pasur gjene të trashëguara nga Ibrahim, nga aspekti biologjik, por jo edhe nga aspekti informacioneve qiellore, sepse informacionet nuk janë gjene që trashëgohen, në fakt janë dhurat nga Perëndia për se cilin shpirt në fase që lindë në sipërfaqen e tokës për të sprovuar. Prandaj, informacionet mësohen
ruhen dhe përdoren për mirë ose për keq në tokë. Por jo të gjithë e gjenë talentin e tyre, vaf, ha, be në tokë, për t'i ka për këto informacione. E shene se nuk është ashtu si që kanë treguar. Çdo gjë është e detajzuar në Kur'anin Fishtik. Më ti do me mendu që i di gjitha. Jo, për nuk i di, nuk i di, nuk i di gjitha. Ti eshe ekranin e BBC-s, ti eshe ekranin e CNN-it, po të nuk eshe se qka konë së fond, nuk i shë ingjinjera të njeri. Ju do një me thi thajrin e gjithve. Bolë mo, leni trit e cimë për para. Leni të mësojnë trit. Në beqim në strahimin e Perëndis, kudo që jemi duke marë frym, frym, vetëm frym, bitokën e shtrirës si djepi. Si në fillim, ashtu edhe në fund. Selam, shalom, paqja dhe shpëtimi i Perëndis, qofshin mbi ju. Kudo, si jeni dhe mirë u pa.